Jam me Mirin në Banak, Miri Gzuar, 2019-ën. Shpresoj që të ketë filluar e mbarë 2019-a, po Miri mbarë fillon gjithmonë me koktejle. Këtë herë koktejlet Miri po i përgatit me një pije shumë të veçantë, që është miku më i ri në Suare, specialita siciliana. Kështu quhet kjo shishe, me këto pije në fakt është që nga 1947 që prodhohet në Itali nga familja Bibita Bona dhe sjell gjithë shijet e frutave dhe të agrumeve italiane në një shishe të vetme. Un kam zgjedhur një meshek, po zgjedhjet edhe mundësit janë të shumta. Gëzuar Mire, për kë po i përgatit këto koktejle? Për gocat, për Fjodorën. A, Riku, më mirë me sheg? Është antioksidant jashtëzakonshëm. Okej, ti je gati ndërkohë që ta ndezësh përsëri mbrëmjen edhe situatën. Aty, sa ta pishi çik sheg. E ke gati një me sheg sapo të mbarosh të ndosh. Yes. Unchain my heart, baby, let me free. 'Cause you don't care what police set me free. Set me free. Я вам шепшу мои карасы, чинай тоже мои дивдери. Ох, она ютит в ногти на эсазе, тубира, а у тубира на сай боли. Ама, тубира, а у тубира на сай боли. Ам-вау-вау, I'm on this day. Lëmsh Frederiku, po gjithsesi atmosferën si ti askush nuk mund ta ndezja me Arben Baraktarën këtu, njëkohësisht me Sabinën edhe me Fjodorën. Dua të të pyes për pak gjëra, për të gjithë ata që kanë shumë kuriozitet për karrierën.
Për shkak të lidhjes me Valbonën, me Dukagjinin, me Malet. Me thënë drejtën, unë me Benin jam taku për 8 vitesh, në Top Channel jam taku. Kur më bën gjyqin. Kur u bë gjyqi për Tekën. Për shkak të fletrofeve që ishin shpërdar. Sepse një shqiptar që luan një anti-shqip, domethënë një rol kundër shqiptarëve, shqiptarët dalin kriminal. Edhe në fakt për herë të parë jam taku aty. Dhe ishe sigurisht u impresionova, një portret i fort, një personalitet shumë interesant, bisedu më mbrapa, kemi nejtë, kemi dalë, kemi pi, dhe kurim, kemi qenë duke shkryt skenarin, lista ishe shumë short list, në maksimumi 2-3 zgjedhje kishim, për të cilat, dhe kur pam një dokumentar, ku Beni rrëfente që kishte qënë barinë në vëgjëlinë e ti, aty u vendosë, dhe kam qënë, u vendos jo absolutisht, edhe kam që unë që e kam kontaktu, i kam shkryt, e kam marrë Skype, e kam marrë telefon, i kam që skenarin. Berdi ishte pak më timid, se e njifte më pak. Kishe me rak, a do t'a prënonte apo jo Beni këtë rol? Po, po, po. Në me të mendoje që do t'a refuzonte? Po, pëse mendoje që do t'a refuzonte? Jo, unë nuk mendoje që do t'a refuzonte, po, exakt. Unë që në kryetëherës kam menduar që kjo është një rol për një aktor profesionist që nuk mund t'i thot ja, në gjithë filmi është rreth këti protagonisti edhe një aktor inteligent nuk i thot jo këti roli. Gjithë problemi ishte, a do binim dhe akort me agentin, a do ishte në kohë të lirë, pra nuk me afton thjesht të duash të bësh, duhet pjotonjës... Ja të pjotonjës pak Benin, qëfar ndodhi nga ana tjetër kur mori skenarin dorë? Në gjaja parë që më preku, me një është me ka qenë fakti që këtë personajë është i kalun, është e dimensioni shpirtënor që ka, është shumë i rëndësishëm. Edhe unë pikërish në atë periudhë, jam ka në fazën kur kam pas lexu librat e shejt, njanin mas tjetrin, dhe personajë ka i lidhje shumë të fort me Zotin, që është e pashpjegueshme. Me natyren, bitë gjithë. Me natyren, me Zotin, me pjesa shpirtënore, kryesorja, që është një nga dimensionet e rëndësishme të filmit. Edhe kjo ka qenë në lidzimin e para, e që më ka prejkë mas shumë ti. Mandaj ka qenë argumentit tjetër, që është argument që është fakt, në vërtet, se personajë ishte bari, dhe kjo me njerë mselit jo të sopat e pëfimis, po kretë fëmim, para si. Dhe me thënë, ti në fëmiri, dhe me thënë, i ke përjetuar ato skena, i ke përjetuar ato rethana që i përjeton edhe personajë kryesar. Besoj se gjdo personajë, gjdo njeri që ashtë rritë në bjeshk, në malësi, do gjindët me besnikon, se ashtu quhet personajë. Dhe unë imaginojë Benin si besniku në me thënë në male, në atë natyrë dhe që bënd të ëndra për kineman dhe për të bërë aktor. E fantastike, shumë e bukur, bravo. Kështë e pide shumë e bukur. Po, ka... Ti e kishe në ëndër në mëndjen tënde që të bëshe aktor? Ndërko që shëtisje me dhit në për male apo me lop. Me lop, me lop. Në ndërkoj të bëshe aktor, shi, qa prallë, shkreve e për. Jo, realisht edhe kam imaginu filmat. Nuk kishte kam përshtypje në ëndra, kur ti dilje me dit. Jo, jo, kisha. Kishte, dhe dojë të bësh aktor. Dhe e dija, qështë atëherë, e dija se do bësh aktor. Dhe nuk është qudi kjo, nuk është qudi mërë. Guzoj e tja thoje e dikujt? Familje kanë dje. E kanë dje. Dhe më kanë quni, qështë i vogë më kanë quitë... E si kjo artisti. Kjo artisti, që kemi në përkëmë në shtëpi. Po, i kam pasë edhe nofka qera që jenë më pak delikate. Si janë, për shumë këto nofka që ke pasur. Banë me thonë. Janë pak në batrata se kemi familje, po. Po, një nga më të leta kështë e Syverdi, kështu më vojshin, po. Syverdi? Po. Po, pëse Syverdi? Si shkrumi, dhe më tërpa. A, okej. Si bardi, si i themi neve, si bardi. Okej, dakor. Kjo ka qene letë. Në momentin që ti e preke Hollywoodin, të kujtua në njëherë fëmiria, apo kur realisht e preke të qënit në një film të rëndësishëm dhe të qënit me këmbë ngullur fort në kinema, të kujtua fëmiria dhe ëndrat e fëmiris dhe the po, Beni, ja dole. Po, viq, më vind të kesh. Kurse, ku e rrindi qka, me një është duke, dhe sësh dhe natyrisht, jeta është aqë i begatshme, ka aqë gjana sa jemi pa fund, nësë jemi hiqë gjë në këtë botë, dhe më thëmë. Më zarojmë, është shumë rësi që është kjo që në rëthonë, që është, tu janë gjanët e bukra, janë tjerë. Kush është filmi më rëndësishëm që ti ke luajtur deri tani? Streha me Sreve. Streha me Sreve. Ja ka rëdhe, unë të pyet. Seriozisht. Po, pse? Jo, po të pyet.
Në gjithë njerëzit mendojnë që ti jesh në një film si Harry Potter, është arritje shumë e madhe. Ju ftoj ta fshih një filmin. Besniku është një karakter i jashtëzakonshëm dhe unë kam bërë këtë pyetje pikërisht kur ishim në Estoninë në Tallinn dhe i thash filmin. Çfarë mendon? Ai më tha mendoj që karakteri i Besnikut është roli më i bukur i jetës time. Nuk e di nëse filmi, po mua më përgjigj roli më i bukur i jetës time. Dhe kudo që shkoj që shëtis në porrug lëviz nga pak e gjejte këtu ka të Besnikun aty të strukur më ka thënë, sepse është natyrë shumë e ndjeshme. Nuk kam parë njerëz. Unë besoj që kjo gjë kuptohet mjafton duke parë të aktroj. Ndjeshmëria e lartë e Arbenit. Nuk është të thënë që të thuash patjetër. E krizum të është. Jo, më shpjego diçka tjetër. Kush është nëse roli i Besnikut është roli më i mirë që ti ke bërë sepse ke përjetuar e ke shijuar. Roli më i prekshëm, cili është filmi që nuk do doje ta kishe bërë? S'ka asnjë film që s'do. As Taken. Jo. Domethënë gjithë ajo historia që të luash rolin e shqiptarit negativ apo domethënë janë gjithë një negativ serb, më ka. Paragjykime të profesionist nuk ka të tilla, një profesionist nuk ka të tilla. Ndon këta janë po, ata që duan të gjykojnë personazhet, le të gjykojnë. Do ta gjykojnë çfarë do lloj roli që ai do donte. Jo, është çështje tjetër. Jo, përkundazi, personazhi, domethënë unë e duaj çdo personazh që kam luajtur. Dhe du shpirtnisht, ha? Jo, natyrisht ka një personazh që nga ana njerëzore më prek ndoshta më shumë se sa tjetri, sepse personazhi Besniku për shembull, sjelli, më futi te ne kapim një shtrat. Dhe personazhi ka një shtrat, ka është si proje lumi si doni, do të thonë. Dhe në moment janë gjërat e padukshme që dalin. Është sikur ai lumi, dini se Valbona është e tillë biles. Në një moment buron, zhduket uji, nuk shihet më. Futet në tokë jo, thellë dhe pastaj po dhe ridel prap. Dhe këto janë gjërat që domethënë neve janë sa gjëra që i mbajmë vetë. Sa gjëra i kemi të mshef në kështu në ngull, në shtrat. Dhe mbase ndonjëherë nuk e dim ç'i kemi. Dalin thjesht në një moment edhe shpërthejnë. Kjo është bukuria, por edhe gjaja më e vështirë se nuk mund t'i sforcojmë gjërat. Neve duhet t'jemi të hapur, duhet ta kemi këtë që isha tu i thënë, duhet ta kemi shtratin. Në qovë se shtrati është i shtrum, uj ka mundësi që të dalë. Në qovë se nuk e kemi atër do ngele të thatë. Gëzuar. Ajde, në gëzime. Për shtratin, për Valbonën, për natyrën e mrekullueshme shqiptare të Valbonës dhe të Dukajgjinit, që ju më smiri se në filmin Strea me Sreve nuk mund të përjetoni përveç se të shikoni. Gëzim. Zim. Do të më ndihmosh pak ta kthej Arbenin në atmosferën e fëmirisë. Valja e rrugoves,
faleminderit. Olen, si je? Ka edhe më mirë. Ka edhe më mirë. Shiko, Oleni sot është me temperaturë, edhe është pak pa qef, po gjithsesi kam përshtypjen e mësuar edhe herë të tjera që kam bërë një koncert këtu në Shqipëri, nuk e maj mend sa shumë vite përpara. Me 40 temperaturë. Me 40 temperaturë, ke qenë në sken sa orë? Një orë gjys. Një orë gjysëm. Gati 2. Të para se të fillonte koncerti, mblodha gjithë çunat e grupit, thash nuk e di do t'ja dal dot apo jo, po si ja dole un, vazhdoni ju i thash. Po si përfundim ja dole. Ja dole. Shiko, 2018 ka qenë vit i rëndësishëm, domethënë dhe ti përveç gjithçka ke bër gjatë këtyre viteve të fundit, ke arritur të realizosh edhe atë recitalin fantastik në Pallat Kongresave, ke në plan ta. Ajo s'ka qenë në vitin 2018. Jo, po vitet e fundit, vitet e fundit. Një herë në 2 vjet. Domethënë 2019-ën këtë dua të pyes, ke plan ta ripërsërisësh? Po, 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 me në prill, besoj nga 21-22, një nga ato ditë dhe, domethënë 10 ditë që në fundit të prillit. Ke filluar të përgatitesh për këtë gjë? Po. Çfarë do të ketë të re? E, tash ato janë gjitha sekrete. Domethënë janë sekrete dhe do të mbeten për atë për atë. Do sa më shiko, të bëj edhe një sa pyetje të tjera. Unë di që ti e ke mbaruar shumë herët Akademinë e Arteve. Kam qenë një nga ato raste të rralla. Sa 14 vjeç? Pak a shumë. Jo pak a shumë. E vërtet është. Domethënë nuk është se unë e di gabim që ti 14 vjeç ke mbaruar Akademinë e Arteve. Jo, më isha një nga ato që mori shteti komunist tani, ti do shkosh për studime jashtë. Mori nga 4 cop, unë isha një nga ato. Çfarë fati. Të vjen keq ndonjëherë që nuk ke jetuar fëmirin apo adoleshencën së gjithë si gjithë të tjerët që të kënaqen, të lozin, të shpengojnë. Atëherë më vinte shumë keq. Që ndërkohë që unë isha tu studiu violin, shifsha ato që luajnin futboll poshtë shtëpisë. Sot që i bivotës vërdalë, më janë keqë fare. I shef ata që luani futbol për shpisë, e thu... Se me ndoj më. Ke takuar në njerë ata shok të tu, dëmëdhën të femiris që luani futbol për shpisë? Jo. Dhe një mba në koma mardënjet me... Jo, kam një këshumë i vogën në Shqipëria. Dhe me thënë, nuk kam kontakte me ta. A dhe shok të ti e kanë maru në të akademinë, po kanë kalu mi akademi të artëve marrë plan. Okej, dhe me thënë, nuk e kanë baruar si Oleni, absolutisht. Vetëm plane profesionale ke për 2019-ën, plane personale ke? Jo, plane profesionale sa të dush, plane personale më për vete. I mban për vete. Po mirë, familjarët e tu janë ngopur mjaftueshëm me ty, së pasuri afër, edhe të kalojnë kohën me ty, festat të paktën, a ke mundësi her pas herë të kalosh me ta? Kam mundësi marr me vete, sa herë që kam mundësi marr gjithë me vete. Të gjithë me vete. Sa të kem mundësi. Sa mblidhen për shembull? Po mblidhen, mblidhen. Kujt ja vogishtin? Kush janë të parët në listë? Është mami? Ka ja 2-3 që janë në listë. Janë 2-3 në listë, okay. Domethënë. Ça sa i gjerësh rrethit? Në çfarë rrethi? Sa i bën vërdallë me gërmimin. Jo, më vlan, nuk thot asnjë gjë. Çfarë do ndodh në 2019 me ty? E ke ndarë mendjen? Mendoj që je vonë të paktën për ndërtuar familje për të bërë një bebe apo janë kështu? Prapë aty, e, prapë gjisin aty, ka 4 herë që gjumë gjisin aty, ka 4 herë që... Ne të gjithë po i themi planet tona. Unë ka 4 herë që themi ishe gjisin. Ti e të njësë Albania, ti ishe një përgjithë do e kishë në zëmë, po folë e mund. Mua beti është, që këta mua beti private, nuk preferë të juve në publikë. Ne do e marim vesh, po mi kur ta marrë është vesh, ne do e marim vesh, që do e qërë në ndë një sku do e mbash aty. Uroj shumë, në me thënë që t'jen paka shumë gati në 2019-ën, dhe ne që t'kemi, në me thënë të njohim edhe t'kemi rreth miqësor, t'kemi mundësi ta urojmë, ë? Lerina, të gëzojmë. Patjetër, të gëzojmë. Edhe për Olenin. E duam një dasëm 2019. E duam një dasëm në 2019. Problemi është në dasmën tënde kush do të këndojë edhe kush do të performojë. Ti do të jesh? Ti je sa kam të thënë. Më kanë ardhur miqtë të tjerë. Tëftuar të tjerë, është Neritan, Liqa edhe Egla Cero, mirë se erdhët. Faleminderit shumë që jeni me mua sot, në ditët e para të 2019-ës, si ishte për ju ndrimi i viteve, me qëfar prisni nga 2019-a, Egla? Oh, Neri, pas te e. Ato që përmë prisni njëri më lumëturi. Pache, begati, pache në botë. Ma, të se bëjmë do të për faktin lumëturin familje, të kështë të tua në regullë. Ajo është kërësore. Egla, plane, objektiva, sfida për 2019-ën besoj ka, si në jetën e çdo artisti. Po, unë jam në proces pune, shpresoj të jetë një vit po aq i mbarë sa 2018-a. Bo, kryqëzojmë duart, gishtat. Ne jemi aty do punojmë, çfarë është për të ardhur, do të vi, gjërat që nuk do të vinë, okej, ka vite të tjera plot përpara. Neri, gjëja më e rëndësishme që ke bërë në 2018-ën profesionalisht?
Ka pas disa. Është vështirë të shkjosh më rëndësish, ka qenë Macbethi, ka qenë Vetvrasit, ka qenë Pengu, tani po punojmë diçka tjetër. Është vështirë të shkosh më rëndësish. Do të thënë për ty ka qenë një vit i ngjeshur artistikisht ashtu siç ti do doje të ishte. Ka qenë filmi Besnik Bishës që është gati në prag premiere, ka pas plot. 2019-ën besoj po njësoj agjenda është e mbushur. Po, ka punë sa duash. Çunat ndërkohë? Ata pasen, ata janë ngjarja më e madhe gjithë vitin. Ata janë ngjarja më e madhe çdo viti. Çdo sekonde. Domethënë nga 2018-a në 2019-ën, ata janë pak a shumë në prag adoleshence. Marku është adoleshencë, Joni është në para adoleshencë. Në para adoleshencë. Besoj çdo ditë për ta është e rëndësishme, ata për ditë kanë zhvillim edhe gjëra të reja. Absolutisht. Të vjen keq po rriten? Pak po, pak jo. Është procesi i jetës, do rritet. Ti me Oltën nuk është se keni bërë ndonjë plan që ndërkohë që ata rriten të bëni një tjetër dhe të bëni një gocë për pleqëri. Vajti çik von. Vajti çik von. Un prap gjithmonë kam peng një vajz. E ke peng një vajz. E gla plane profesionale e morën vesh, personale për 2019-ën. Oh, ato janë rrugës gjithanej. Të mirë pritura, besoj. Nëse do të jenë, domethënë, sigurisht ngjarje të mira. Po sigurisht, po. Keni një surprizë për ne sot. Kemi një surprizë, po. Edhe unë do doja vëmendjen e të gjithë miqve, sepse realisht surpriza që Neritani me Eglën kanë për ne këtë mbrëmje në ditët e para të 2019-s, në mos gaboj, pa dashur ta zbuloj as pak, është një nga ato mesazhet e rëndësishme që jo vetëm në 2018-ën dhe jo vetëm në 2019-ën, por në çdo kohë, në çdo vit i vlen shumë shoqërisë shqiptare dhe jo vetëm shoqërisë shqiptare. Në fakt, kur më ra në duar ky material është për mesazhin e tij, sepse është një material me një humor të holl, por ka një mesazh shumë të fortë që është dhunë ndaj grave. Dhe unë si artiste nuk do mungoj ndonjëherë me zërin tim për të bërë çfarë mundem, çfarë është në mundësitë mia, që ta theksoj gjithmonë e më fort, gjithmonë e më shumë, sepse besoj se femra është si themi, kolonat e një shoqërie. Besoj që duhet bërë shumë, besoj që bëhet shumë pak në vendin tim, dhe s'do mungoj asnjëherë me zë që ta deklamosh këtë gjë me artin tënd. Unë të falenderoj për mesazhin që do të na japësh në këto ditë të para të 2019-s, jo vetëm ne që jemi në këtë shtëpi, po edhe ata që na ndjekin. Ne jemi gati për t'ju dëgjuar. Faleminderit shumë. Edhe skena është e juaja. Më quaj Negla. Jam 10 vjeç edhe besoj tek dashuria. Jam shumë e lezetshme. Në shkollë shkoj gjithmonë e pastër, flokët e kapura bisht, përparsen shumë të pastër. E bëj ndonjëherë pis kur hap byrekun me gjiz në pushim të gjatë, po mësuesi jam thot, ha mi mos se s'ka gjë se pastrohet, bëj vetëm kujdes. Un jam njeri, jam 12 vjeç. Nuk e kam mendin akoma te gocat, edhe pse hormonit i kam aq të çmendur sa bie era qen. Sa edhe qen kur kalojmë rrugë ndrojnë rrugë ata sepse bie unë në erë më të keqe. Los luftash me shokët e mi, zje me grushta, edhe bëj servitje si Rambo. Pam, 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 pam. Pastaj babi më rras një dy shpulla dhe shkoj e flegjum. Më quaj Negla dhe besoj tek dashuria. Jam 16 vjeç. Tek festa e ditë lindjes së një shoqes time, takova Nerin. O, sot sa më pëlqen. Shumë i bukur, është si Johnny Depp. Pak i përzier si boja gjiu që më leu vjetë shtëpin. O, sot sa i lezej që më është. Qikim, quaj Neri. Egla. Mami, sa i lezeq me je. Falenderit. Po ti pse ke hedhur kaj shumë parfum? Se ndijete? Uf, ma. Sepse në përmjet parfumit, unë duhet të komunikoj që unë jam burë edhe si i til, unë nuk duhet pyes kur. Do me thënë që të takohemi për erë të parë duhet pyes unë, a? Mirë do ishte. Në regull që e kemi. Më quaj Negla dhe besoj tek dashuria. U fejova me Nerin. Jam shumë e lumtur, ai më pëlqen kaq shumë, është i drojtur, është i bukur, është... Unë jam pak më bukur se ai, po Nerin më pëlqen shumë. Shpirt. Ama, kur bëjmë dashuri, fletë broçkulla. Të pëlqen?
sa të pëlqen. Jam si tigër afrikan dhe ti je afrikan, gejsha ime. Okej, okej, okej. Përveç problemeve të dukshme që ka me orientimin gjeografik, Neri më pëlqen shumë. Jam shumë e lumtur, ne flasim, rrim bashk, më bën përqeshur. Është okej, nuk më ka dhuruar unazën, lulet, jo, unazën se dhuron ai, nuk është nga ai tip, po ama kur mbusha 18 vjeç, më bleu një blok abonesh për autobusin. Ka bërë edhe një poezi për mua. Kur të shoh ty më dukesh si arë, duart më djersisin dhe shkojnë në pazar. I çuditur e gjej veten në bar. Prandaj e dashur unë jam. Sa e bukur. Të pëlqeu? Shumë, shumë. Po? Hmm? Shkruaj një tjetër? Jo, jo. Zëre se shkruajte, unë jam shumë e gëzuar, ja, shife. Më quaj Negla dhe besoj tek dashuria. Më kërkoj të martohemi, po të shmëndem ka gëzimi. Nuk, më duket vetja si një nga ato filmat romantik me Julia Roberts. Fustani me vellon e gjatë, unazat, muaj mjaltit. Nuk di, nuk di, jam në qiellin e shtatë. Shpirt. Të qëli. Zemë. Zemëra ima. Martesa është një hapi detyrueshëm, një gjë që duhet bërë. Edhe dalin nga xhepi një shuk me para. Ton njerës që asë nuk i ke parë ndo njëherë, asë nuk i nje fare. 26 teze, 32 daja, 15 hala, 62 gjagjalarë, me gjithë graje, me fëmije. Që ti bësh? Nuk mund të rishpa i ftuar gjithë ta, pa jo. Më quaj Negla dhe besoj tek dashuria. E kisha menduar pak më mirë jetën në qift. Nuk di, Neri më ka gjanë, po bëhet gjithmonë e më gjeloz. Për shumbull, më vjen një mesaj, ma tërhesh telefonin nga dora me njëherë, do di kush ma ka dërguar. Ju se ka ndonjë gjë të keqe. Unë ja vetë telefonin. Po më duket shumë e egzageruar. I ka hyrë në kokë punoj tani. Do të punoj. Nuk ka nevojë të punoj, më la punoj unë, gjithë ditën jashtë duke punuar jam. Unë nuk më martova me një artiste, unë më martova me një grua shtëpie. Mua më pëlqen të punoj si shitse, te dyqani me gocat, shkrimi së qeshuri. Dje na erdhi një kliente pak e shëndosh, edhe provoje, hiqe, vish, si përfundim u ktheva në shtëpi në orën 9. O debile, është ora 9, më duhet ha darkun. Edhe di që duhet dal pastaj për punë. Kur më hapi derën, i futa një shpull, pap, drejtën surrat. Nuk mund bësh si doj qefi ty, e kuptove? Më quajnë Egla dhe besoj tek dashuria. Ishte i nxehur, ashtu tipik ai. Po më kërkoj falje më njëherë. Po edhe unë do kem bërë ndonjë gjë që ndoshta ishte faji im. Më bleu një tufë me lule dhe u betua që nuk do e bëj më. Po. Unë e lash punën, kështu ai nuk mërzitet. Ti ndoshta nuk e ke kuptuar akoma që je e imja. E imja. Edhe duhet bësh çfarë them unë. Fiksoje këtë se nuk e di si të shkoj kjo punë. Dakord? Burri im më rre rregullisht. Trukohem, bam, një shpull. Vishem bukur, bam, një shpull, edhe pse e bëj për të. Në mëngjes, unë lutem Zotin të çohet mirë nga gjumi, se përndryshe nuk di si përfundon. Më quajnë... As nuk më kujtohet më si më quajnë. Qelbësira. Shkoj edhe në polici, ditën që e ra. Edhe tha që i bëkam edhe dhumë psikologjike. Gënjeshtare, gënjeshtare. Edhe ato nxirat edhe gungat që kanë kokë, i ka bërë vetë. Edhe vetë e ka fajnë. Më mashtroj. Unë mendova se u martova me një grua të mirë, me një grua për shtëpi. Kjo nuk e di çfarë i thot koha kësaj, më vëlla. Nuk është faji yt. Kështu më than. Nuk është faji yt. Vetë kruajte kurrizin. Vetë kërkove. Nuk është faji. Edhe kur të themi shtëpita ndrej që unë Samarin ty, që ta kuptosh njëherë mirë. Unë ndoshta ku je? Ku je? Ku treqin e fut? Kam gëtuar që ku je futur? Ku treqin e fut? Dashurin, Julia Robert. Moj, ku je? Po unë nuk gabova kur ika nga shtëpia. Hajtë se të regulloj unë të qefin. Ku je? Nuk është faji. Ku je, shpirt? Nuk është faji. Shpirt, Egla, ku je? Më quaj Egla dhe besoj tek dashuria. Faleminderit Egla, faleminderit Neritan, mund
bashkoheni, mund bashkoheni me ne, Egla e ja këtu në Ritani, do me thënë të ullet aty afër ose kundërta, Egla atje në Ritani këtu. Faleminderit, ka ardhur me ne edhe është bashkuar me ne edhe Eliza Hoxha. Si marrën kjo drama këtyre? Tani më thuaj pak si të duk e gjitha kjo. Me një interpretim jashtëzakonshëm, po unë mendoj që fundi i kësaj do të jetë e vrau për motive të dobta. Edhe është për të qeshur, edhe nuk është, edhe nuk është për të qeshur. Eliza, si të duk? Ne në një farë mënyrë kemi filluar 2019-ën fal Eglës edhe në Ritanit me një mesazh shumë të rëndësishëm për femrat edhe për gratë. Besoj jo vetëm në Shqipëri. E para punës gëzohem që debati për parazinë gjinore vjen edhe në festa, jo vetëm në ato ditët që duhet të adresojmë si çështje, po çdo ditë, edhe në festat e përgjithshme. E dyta që vjen përmes platformave të ndryshme, do të thonë jo vetëm përmes aktivizmit dhe diskutime, po edhe përmes artit, që është po ashtu një plus. Dhe e treta që po flasim çdo ditë dhe po veprojmë çdo ditë për ta sjell në nivel të barabartë rolin e ndonjëherë si Egla. Edhe po. Edhe po. Prandaj nuk jam artu. Okej, okay, domethënë nuk është domosdoshmërisht zgjidhje, po gjithmonë domethënë ka një moment dhe ka një moment në jetë që femrat ndihen si Egla. Sabina, je ndjer ndonjëherë si Egla? Jo. Jo. Po njeh besoj vajza Mikesha që mund të jetë ndjer kështu vetëm sepse janë gra. Po. Çfarë ju ke thënë kur të kanë kërkuar një këshill apo një mendim? Pikë së pari se është shumë kollajt që bëj morale dhe themi që dhuna është një gjë që nuk duhet duruar. Pikë së pari ne duhet të mësojmë që kur dikush dhunon, nuk është faji i atij që është i dhunuar, po i dhunuesit. Domethënë se ky është kompleksi i Stokholmit, është një nga është shumë e rëndësishme me kuptu që në çfarë do lloj kushte është njëri që ushtron dhun, është gabim. Domethënë kjo është një gjë që ne duhet ta kuptojmë shumë qartë. Për më tepër ndaj një gruaje që është një seksi dobë. Do më thënë ti nuk po përballesh me të barabartin tënd fizikisht, sepse jam e bindur që një burr që ngret dorë ndaj një gruaje është një burr i dobët që nuk ka fuqi që të dalit te shokët e tij dhe të bëj sherr me grushta, po të ketë kaq fuqi le dalit te lagja, por jo, gjithë frustracionet e tij i sjell në shtëpi, i sjell te gruaja dhe i sjell te fëmijët. Dhe kjo është një gjë për mua absolutisht e patolerueshme. Dhe po, unë gjatë gjithë kohës atyre njerëzve që di që dikush ka ushtruar dhun, i them ik. Donë, askush nuk ka të drejtë të ushtrojë dhun mbi dikë tjetër. Për mua dhe është totalisht e patolerueshme. Shko, ti bën një punë të vështirë si producente filmash, edhe mund të jetë absolutisht një punë pa një përcaktim gjinor, po është një punë që në Shqipëri do të konsideroj si punë e vështirë, punë burrash. Burnesha. Je ndjer ndonjë burnesha. Je ndjer ndonjëherë ti në vështirësi vetëm për faktin që je femër, edhe nëse do të ishe një mashkull apo kisha më thjesht, do ta kisha më thjesht? Absolutisht po. Domethënë fakti që kudo që unë shkoj për të punuar, njerëzit nuk më drejton në gjinin që jam, po më thon. Ashtu kur të shohin kështu, domethënë një vajzë të bukur, elegante që duhet bëj punë të vështira. Më drejtohen burrnesh, do të thotë që ata e kanë shumë vështirë gjinin time prej femra dhe detyrimisht duan të identifikohen me gjininë tyre. Pra, ti je në një nivel të caktuar, pune, inteligjence, pra ti jep një kontribut, sepse ti je burnesh, pra ti je si burr, sepse po ti ishe si grua... Ti nuk je një femër e zakonshme. Po ti ishe si grua, po, domethënë ti nuk e ke këtë status, nuk e ke këtë standard. Pra, kam përshtypjen se, po, neve duhet punojmë shumë mbi konceptet. Barazia gjinore nuk është thjesht një klishe, barazia gjinore është zoti kur e bëri, bëri 50 gra, 50 burra, domethënë 50 me 50%. Në këtë moment, kam përshtypjen se në të gjithë shoqërinë, të gjitha detyrat dhe mënyrën se si ndahen, duhet jenë 50-50. Tashi a është një rrugë e gjatë. Vetë Beauvoir thotë që memoria jonë biologjike nuk na e jep këtë hapësirë, që ne të kemi, do më thëmë, gruaj e shëndruar në shtëpi dhe burri gjaktari ka një koncept tërsisht të ndarë, por shoqëria sot duhet të punoj drejt këtyre koncepteve, drejt këtyre nuancave shumë të holla. Pra ne nuk jemi më në konceptin neandertal, nuk jemi feudal, nuk jemi, ne jemi një shoqëri emancipuar, moderne, e cila duhet të gjej hapësirën të japi si burrit edhe gruas. Dua të pyes gratë në fillim apo vajzat. Fjodora, çfarë mendon ti për këtë gjë? E ke ndier ndonjëherë veten në pozitë të tillë? Pastaj do të pyes burrat. Për fat mirë fizikisht kur? Por ndoshta psikologjikisht po, në rinin tim të hershme, pa dyshim, mendoj që presioni psikologjik në momentit sektuara ka qenë aq i madh sa që sot, nëse i bëj një analizë shkuarësime, mund të ketë qenë eksakt kjo lloj dhune, cilën atë momente nuk e perceptonim kështu, sepse ishim shumë të rinj, por ishte pikërisht kjo ndjenja e posesivitetit, e pronësisë,
karshi femrës që detyrimisht për fat keq na ka shoqëruar në shoqërinë shqiptare. Dhe e lëm shoqërinë shqiptare me një. Kjo është një fenomen botror tani, pra, është një fenomen i cili po trëndit, po shikon në Shqipëri. Duke qenë se jemi një vend i vogël, ne vazhdojmë të jemi, duhet të flasim. Dhe vazhdojmë të jemi. Ne duhet ta fillojmë nga gjua. Por nëse gjua shqip, më fal, që ka qenë ndërpres, mora spunto nga kjo. Gjua jon, vetë gjua jon është gati racistë ndaj gruas. Në shoqërinë shqiptare mentaliteti vazhdon sot e kësaj dite të jetë aq i fortë në pjesën patriarkale dhe burrore, saqë ne femrat për fat keq, edhe pse po punojmë shumë dhe pse po luftojmë shumë, nuk kemi mbritur as 10% të asaj çka kanë arritur femrat e tjera në botë. Sigurisht ka femra si Sabina, sigurisht ka femra si ty, si unë. Ato që në të vërtetë përfaqësojnë 90% të shoqërisë shqiptare janë jashtë tunazës së Tiranës dhe janë femrat që frustrohen më shumë psikologjikisht, fizikisht. Ju vendoset, më falni, shkelmi në fyt vetëm për faktin se janë femra. Duhet kuptojmë që nga femra linë gjithë shka dhe në shoqërinë shqiptare duhet bënë shumë më tepër dhe dhuna psikologjike është ajo që është më prezente në Shqipëri në çdo vend. Ndoshta ngacmimet seksuale edhe mund të menaxhohen tani më, mundësit janë, denoncimet kanë filluar, por ajo psikologjike është ajo që nuk thuhet, është ajo që përballohet në heshtje, në dhimbje dhe që shkakton karaktere, familje dhe sill krizat më të mëdha. Kjo dhunë psikologjike është e paluftuar në Shqipëri. Pra kjo dhunë e brendshme nuk ka vetdijen të është e paluftuar sepse nuk ta marrin seriozisht. Nëse nuk ha një shpullë dhe nuk del me syrin e nxirr për jashtë, që të kuptojnë që ti je dhunuar fizikisht, nuk e kuptojnë se çfarë presioni mbar ti në shoqërinë shqiptare si femër për atë që ti je. Shiko, Gzim, je ndjerë ndonjëherë një mashkull që ke trajtuar femrën do të jap një shembull. Në mënyrë të pabarabartë. Në mënyrë para se të hikja në 97-ën, para se largohesha nga Shqipëria, isha me makinë me vllajën tim tek nisi me ta thonë tash i pashku ke spitale shumë, por brenda unë, brenda unaze. Unë isha në makinë dhe ishte shumë trafik. Që më ka met për jetë në kokë, domthonë. Dhe ishte një grua me fëmijë kështu, fëmijë i vogël, të mbajtur shumë, dhe një burr e godiste kështu nga mrapa. Bam, bam, po kishte njerëz shumë rrugë. Ti efekt të sken. E pash të sken dhe i them vllajt tim, unë maje makinën. Edhe unë dal direkt nga makina, me shkuë dhe më honë se si jam njëri i dhunëshëm, por atë njëri dhe ta kisha shqyë. Më në instikti, jo, si edhe më ka vla jemë, thotë mu, qa bënë më rritëm, po ta më, qa bënë me shëfës, qa bënë këj. Edhe tha, po qa fletë më për të këthajet që ishte 97, të këthajet e i burë dhe qa ke me grunë time, dhe më honë që më ka me të kokë. Por më sara një gjahë, ne jemi shumë mrapa, ka edhe vende, dhe më honë, si që përmendë këtë në vende në Afganistan, edhe në vendet arabe që është të marrë i vërtet, por më besoni një gjë, si edhe në botën e civilizuar, si ju dini se si edhe në Amerikë domon shumë vonë ka votuar femra. Dhe un kam dy vajza dhe nusën domon pesë jemi, po tre janë gjinisë femërore, që i duhet shumë. Po më besoni një gjë, si edhe aty për shkak të njëjtën punë bëhet në ofis. Llogarit në Amerikë dhe paguhet ndoshta 15-20% me të njëjtën punë më pak. Imagjino domon sa probleme kemi ne brenda Unaz Tiranës, mund të jetë shumë mirë, janë femra, por shqiptarët në përgjithësi duhet me ditë një gjë. Vetëm femra shqiptare e ka majt domthon kombin ton. Gjuhën tonë, si ju dini domthon me historinë tonë, si kena pas periudha që ne s'na lejuas me mësuar shqip, pas shkolla shqipe me domthon dhe në fund ajo nën shqiptare, ajo grua shqiptare domthon e ka majt dhe duhet i largojmë kësaj lloj injorancë. Gjithë sa të mujmë, se njëri u lindi një rëndë për gjatë jetës, mundohet të zhduka të pjesën e një rëndë, se ta mbush pjesën e jetës me gjana tjera. Gëzim, faleminderit. Arben, kemi raste sa më pak vjetë gjama. Olen edhe Frederik, më jepni një mesazh të shkurtër për këtë tematik. I pa ndërur, ngërë, si morë. Mas 30 vjetë martes, godit e gruan me që kishë në kokë, pasi puna shqiptare, tha, hajtë se baba i sata, hajtë se baba i nesër, ma në fond, tha, mori. Në me hëmë 30 vjeta, i e kishtë menduar. Mori dytë, ishte një psikolog, tha, kishtë mërë shkollon për psikolog këtu në Tiranë, në tha, frekë, dhe du me hapë, tha, një, me marë tre guzhinë, tha, edhe tanë atë në ferma, tha, që kanë dhunë në shpi, tha, du t'i them, tha, hajtëri, shërëri të konë. E thash, që dhe marë ti? Tre guzhinë, tha, thash, du t'në marë katër palate, si për mërë në diskër me dëmush. Sepse këtu është në plan të parë, është kjo
kjo vërtet një problematike shumë negative që mashkulli shqiptar e ka. Bjanë shumë arsye se pse ka. Është shëshëri e tërë që Nuk do t'i hymë arsyeve, dua vetëm një mesaj nga ju me që jemi në filim vitit. Është shëshëri e tërë. Me jetë vetë një mesaj të shkurtër. Kam pas 2-3 divorce, unë kur si kam rra asë 2 parat. Jo më 3, që zëmë arra. Ti i do ka shumë gratë, në me thënë sa do të kesh të më shumë një jetën tënde. Ja, ja, kanë po gabim, unë si e Rafi ka. Ok, me humor. Unë mendoj që është një fenomen që qarkullon në gjithë botën, është një gjë që ndodhë në Shqipërinë qikë më shumë, se tha. Po ti ke lajmet një Itali për ditë, kjo vrau këtë, aji vrau atë. Më thënë, sherri është sherrë në moment që dy persona smeren vesh. Në moment që dy persona smeren vesh, pasaj në rastin shqiptar dhe il buri që thotë, jo e ka mund. Tenton të bëj gruan të meret vesh me zorë. Me zorë. Beni, do të më thuash diçka për këtë histori? A shumë e dhimshme. Mu më ka ndodhë vetë në banesën time në Paris, fqini, e dhonon të gruan. Qëka me batash? Ndihej, nga unë kisha fëmijët aty. Dhe fëmijët e mi e dëgjonin fqion, të i bërtit, të i sha, edhe vishnë edhe godit, edhe qëka me ba? Po natërysh e kam thirë policinë. Edhe pas mund kisha ndërry pështë, më ka ndodhë personalisht kur kam ndërry dhe kam përfundu, unë i arrestun për shkak se a ishtë të era grunë. Në më thonë, që deshe me thonë, është se... Dhuna në familje është ashtë prezente, ashtë në tanë botën, po kjo nuk do me thonë që duhet me pranu këtu. Dupsi. Nuk do të me thonë që është arsë normale. Dhune nuk është normale, asë një dhune nuk është normale. Ska dhune normale. Gjithë kemi qenë ndonëshëm. Ne si burra, si mashkuj, se kemi dhune në vete. Kemi kjarë. Në role tona e kemi, është një nga problemet më të noja që kemi se nga duhet më balafet shumë e atë dhune. Edhe ska burë në dynja që është i pa dhonëshëm. A dhe femrë të dhonëshme. Janë të ralla, janë shumë të ralla. Jo, femra, jo. Që të kërkon të pak bështetje. Lejna, në politik nuk e di sa e vështi. E imaginoj pak sa e vështi është mund t'jesht t'jesht grua në politik, edhe në parlament, ashtë më tepër në Shqipëri, ashtë më tepër në këtë frym presioni. Filot më thuash diçka për atë qëfar ke përjetuar ti gjithë të vite në politik, më pas do t'kthe me njerët e këty për të bërë një biset pak më gjatë. Më filluan emocionet. Seriozisht. Në herët e para, kur jam futur në ambjendet e politikës të themi vendimarse, niveleve të larta, kuptohet që nuk bën qudi vetëm fakti që e grua, për bën qudi edhe pakës pamja. Për mbi të gjitha i që është problemi dhe nuk është vetëm i politikës, për është i çdo lloj profesioni, është fakti i mentalitetit tonë, si shqiptar. Mentaliteti jo në shukur lindë, thua, jo të keqen mami, ti e vajzë, nuk e si vlaj. Dhuna psikologjike është ajo që ndodhë shumë më tepër se sa dhuna fizike. Dhuna fizike është pjesa fundore. Dhe për të dalë nga kjo, dhe duhet ne si në rrath parë, dhe në këtu flasë në emrin e gjithkujt që ka fëmi, po edhe si babalar, që të arrim të bindim ose të rrisim fëmijët tanë me ndjenjën e barazis, jo të pa barazis. Të bëjmë një gëzuar për të gjitha gratë në natë, kudo që ndodhen për 2019, po mbi të gjitha edhe për burat, për gjitha familjes shqiptare, kenë mundësi të duan njëri tjetrin pa e gjykuar nëse është në pozicionin e gruas apo të burit. Gëzuar gjitha. Gëzuar. Pas pak në Suare. Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you. Kompozitari më i madh, edhe ke mbështetësi im më i madh që është bashkëshorti im. Megjithatë, do vi shumë shpejt diçka, e premet, normal. Ke në mundi që do të arish pa tjetër. Prekë zemrën time, dhe do kështu. E dua kështu.